Projekt ligji për plotësimin e ligjit të bugjetit i miratuar nga qeveria të mërkurën ka parapar ndihmën direkte për bizneset dhe qytetarët e goditur nga pasojat e pandemisë. Ky fond, 385 milion euro sipas qeverisë, e kompenson plotësisht rënjen ekonomike që vendi ka pasur gjatë këtyre muajve për shkak të pandemisë. Në Odën ekonomike amerikane vlerësojnë se dëmet në ekonomi të shkaktuara nga pandemia COVID-19 janë të mëdha. Kjo shumë është e përafërt me atë që pati paralajmëru edhe qeveria paraprake, me qenë se përmes kësaj shume ata do të bëjnë të mundur ofrimin e garantimit për kredite reja për bizneset dhe në një përqindje të saktuar, e kjo do të bëhet përmes fondit kosovar të garantimit kreditor. Në disa raste, për disa ndërmarje të disa sektorëve të saktuar, do të bëhet edhe mbulimi i normës interesit për kredite e reja, cila do të lëshohen pas kësaj periude, ose që si të për ndërmarje cilat janë goditur nga pandemia COVID-19 dhe pastaj natyrisht edhe për mbulimin e, ose si të për realizimin e masave të tjera që janë paraparë me pakonerim më këmbjes përfshirë këtu edhe mbështetjen që do të ofrojnë për ndërmarjet publike e të tjera. Pandemia pa dyshim që ka dëmtuar shumë bizneset përfshirë edhe eksportin. Pandemia në ka dëmtuar begi shumë, të marë parasysh se vetëm ne kemi qenë të përgatitur qysh në fund të këtij muaji të hapëm edhe repartin e ri për prodhimin e fasadave dhe ngjyra të lëngta dhe shkaku i pandemisë nuk kemi muajtë, domethënë jemi dikon për 3 muaj dit jemi me në vonesë. Oda ekonomike amerikane kërkon mobilizim më të madh për të kalimin e kësaj gjendjeje. Këtë moment kohor, veprimi i shpejt për të shpëtuar ndërmarrjet ose për të dalë aty në ndihmë, ashtu si edhe punonjësve të goditur është gjëja më e rëndësishme cilën duhet ta ketë parasysh edhe qeveria, po edhe kuvendi në anën tjetër. Shpresojmë që nuk do të politizohen këto procese nga ana e deputetëve të kuvendit të Republikës Kosovës, as më tepër aprovimi marrëveshjeve ndërkombëtare për Huamë, që në fund të fundit edhe realizimi pakës së rimëkëmbjes do të varet nga këto burimet financimit, pra që janë huat ndërkombëtare. Biznesmeni Gashi e vlerëson tentimin e qeverisë për rimëkëmbjen ekonomike, por kërkon më shumë për krahje dhe lehtësim të masave në eksport. Qeveria besoj që do të patjetër të merë dhe të selektoj firmat paktën me ato që merën me eksport, sepse dhjetë që ne jemi vetëm këtë vit kemi pas eksportë shumë, edhe në kohë pandemie kemi borë, mirë po në pamëndësi të kushteve nuk jemi duke mutën me furnizu partnerët e tanë që kemi edhe duke përbushën kërkeset e tona që kemi në Evropë dhe në gjerë. Situata e krijuar nga pandemia COVID-19 sipas qeverisë së Kosovës ka ndikuar në uljen e të hyrave 5.3% dhe në rritjen e shpenzimeve 25.2%.